Gjykata e posaq me apelit lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë për Arbër Qekajnë dhe të arestuarit e tjerta akuzuar për trafikimin e 613 kg kokain për mes kontenjerve të bananeve. Apeli dënoj me 14 vite burg pronarin e kompanis importuese Arbër Qekaj, 10 vjet e 8 muaj Donaldo Lushajnë dhe 8 vjet e 8 muaj Armando Pezakunë. Gjukata e dënoj fillimisht me 21 vite arber qekajnë, por a i përfitoj nga gjukimi shkurtuar duke ju ullur një e treta e masës. Armando Pezaku ishte shoferi i kamionit me të cilin u transportua kokaina, ndërsa Donaldo Lushaj ishte administratori kompanis Arbri Garden që trafikon të kokain nga vendet e Amerikës Latine. Në shkurt të 2018, 613 kg kokain u zbuluan në portin e durësit, Lënda narkotike u lejuat të shkonte në kompanin Arbri Garden në Maminas. Aty policia ndërhyri duke mos pritur të mësonte destinacionin përfundimtar të drogës me vlerë qindra milion euro. Në këto mënyrë, prokuroria nuk arriti të zbuloj porositësit kryesor të kokainës, që besohet se janë disa nga grupet më të fuqishme kriminale në tiran dhe durës.